Do të diskutojmë më shumë për një analizë lidhur me fjalimin e zotit Kurti me zotin Albert Krasniqi, përfaqësues Institutit Demokratik të Kosovës. Përshëndetje zoti Krasniqi. Përshëndetje Bruno. Si e keni lexuar ju fjalimin e djeshëm të kryeministrit në detyrë të Kosovës për 100 ditët e qeverisjes së tij? Po tani edhe fjalimi i zotit Kurti, i cili hiperbolizon gjitha sukseset e qeverisë, po ashtu edhe kritikat e partive opozitare, duhet të me rezervë dhe balancuar për shkak se ato nuk pasqyrojnë të gjithë realitetin i cili ka ndodhur këtu. Fillimisht duhet të thënë që qeveria Kurti ka nisur mbar punën e saj dhe kjo është vërejtur qysh me emërimin e ministrave të cilët kanë zërë ulësit në kabinetin qeveritar. Për herë parë kemi pasur një kabinet i cili është për profesionistëve dhe nuk ka qenë ajo linja partijake kriteri kryesor për të emëruar ministër. Dhe po ashtu reduktimi i ministrive ka qenë hapa pozitiv, cilët kanë dhënë shpresë se kjo qeveri do të mund të shtyjë përpara agjendat e integruesit të Kosovës dhe mbi të gjitha luftimin e korrupsionit dhe nepotizmit. Tani këto sukseset të cilat, ose këto indicet të cilat u banë në fillim, nuk mund të realizoheshin për shkak edhe të mocionit të mosbesimit, por që ky mosbesim ishte shumë i hershëm ndërmjet partnerëve të koalicionit. Këto dy parti politike, LDK dhe Vetëvendosje, nuk kishin arritur që të kenë një koalicion parazgjedhor dhe garuan si të ndara në zgjedhje, po ashtu hasën në shumë vështirësi edhe në arritjen e vetë marrëveshjes së koalicionit, dhe gjithë këto kulmuan me mocionin e mosbesimit që ndodhi në fund të marsit, në kohën kur edhe kishin një pandemi. Megjithatë, përsa i përket pandemisë ka marrë vlerësime pozitive zoti Kurti për mënyrën e menaxhimit të saj. Po tani punën e qeverisë duhet ta ndajmë në dy etapa ose në dy faza. Në këto 50 ditë e para kur kishte gjitha aftësitë e nevojshme për të shtyr përpara qoftë edhe agjendën e saj legislative në kuvend dhe programin qeverisës. Dhe një 50 ditë të dytë që ishte një qeveri në detyrë, pra që kishte humbur besimin e kuvendit, dhe po ashtu me një pandemi që kjo do të haste në vështirësi se cila qeveri në botë, dhe për më tepër një qeveri e cila sapo kishte marrë detyrën pa një përvojë të mëhershme në institucionet qeveritare të përballej me këtë gjë. Megjithatë, qeveria në opinionin tim dhe shumë vlerësime të ekspertëve ja doli që të ketë një menaxhim të mirë të pandemisë dhe kështu të ketë pra më pak pasoja nga gjithë kjo. Mbase këtu kishim edhe një fat për shkak se ishim vendi i fundit i cili u prek nga pandemia në rajon dhe mësuam edhe nga përvojat dhe gabimet e vendeve të tjera dhe ato pa ndonjë hezitim u aplikuan edhe prej qeverisë në mënyrë që të ketë një menaxhim më të mirë, por këtu duhet vlerësuar edhe qytetarët të vendit të cilët treguan sidomos në ditët e para një kujdes të shtuar. Megjithatë, u krijua një situatë, një klimë e tillë në Kosovë, saqë edhe vetë zotit Kurti nuk ishte koha e mjaftueshme për të provuar apo për ta testuar realisht mënyrën e qeverisjes së tij, pra faktori kohë, lidhur nga mocioni mosbesimit dhe më pas situata e polarizuar politike që u krijua në Kosovë. Pra nëse do të kishte më shumë kohë zoti Kurti, nëse nuk do të kishte ndodhur mocioni mosbesimit dhe të tjerë deri në tani ku është situata politike në Kosovë, mendoni se do të kishte një tjetër mënyrë, pra një tjetër mënyrë se si do të trajtohej apo si do menaxhohej situata qoftë politike, ekonomike e tjerë? E qartë, nëse qeveria do të kishte më shumë kohë dhe do të kishte të gjitha kompetencat e saj, pra për shkak se duke qenë në detyrë disa nga kapacitetet e saj kufizohen për të vepruar, sidomos në aspektin e krizës ekonomike e cila do të pasojë pas pandemisë dhe po ashtu të masa emergjente të cilat u morën gjatë kësaj kohe, do të ishte shumë e fuqishme për të ndërmarrë gjitha këto veprime. Duke mos pasur mundësi që të miratohet pakoja ekonomike financiare, për shkak se një pjesë e saj e cila veç se është miratuar nga qeveria nuk do të mund të zbatohet, pa pasur ndryshime nga të ligjit për buxhetin nga ana e kuvendit, dhe ato do të mbetin në letër dhe qytetarët, bizneset e prekura nga kriza ekonomike do të jenë ata të cilët do t'i vujnë pasojat më të mëdha. Mirë po gjatë kësaj periudhe ne pam disa indikacione dhe kjo gjithë ato hapa të mirë të cilët u morën në fillim, pas mocionit të mosbesimit, kishte disa çalime, sidomos në aspektin e border të ndërmarrjeve
publike të cilat duhet jenë nga profesionistë dhe nga njerëz të apartijak, ato filluan të plotësohen me poste nga personat të cilët janë militant ose zyrtar partijak të lëvizjes vetëvendosje, dhe kjo lan një shije të keqe në atë se çfarë mund të shohim në vazhdimin e kësaj qeverie, dhe po ashtu dështimet më të mëdha në aspektin e politikës së jashtme. Zotri Kurti refuzoi që të përfshihet në mënyrë aktive në procesin e dialogut me Serbinë, duke zgjedhur një rol defanziv. Ai u shkroi letra presidentit Trump, zëvendës presidentit Pence, sekretarit shtetit Pompeo, me të vetmin qëllim që të balancoj pozitën e zotrit Thaçi në gjithë këtë dialog, dhe po ashtu akuzoi SHBA-t për rrëzimin e qeverisë, e gjë e cila nuk ishte parë më herët. Për ta përmbyllur zoti Krasniqi? Kështu që dështimet më të mëdha pra janë në politikën e jashtme, në radhë të parë, dhe e dyta në mos respektimin e kushtetutës, për shkak se kjo qeveri mori veprime të cilat cënuan liritë dhe të drejtat themelore të qytetarëve në kundërshtim me kushtetutën dhe përtej autorizime ligjore, dhe për më tepër përsëriti këtë shkelje duke mos e njohur aktgjykimin e gjykatës kushtetuese, që po ashtu edhe ky është një precedent i keq i cili nuk ishte parë më herët në Kosovë. Ju falenderojmë për analizën, për intervistën në studio zoti Krasniqi. Faleminderit juve.